Eret. Spomljuin as me çukrit. Lemri me çukrit pak. Harxhuk i miku, merr arnes. Jo që dy kam. Hajde shpejt, ju lutem, po pres këtu për ta jam. Bedri Hamza. Bedri Hamza, faleminderit. Hajde. Albin Kurti. Faleminderit. Albin Kurti tha. Albin Babën. Albin Babën. Shpejt. Po blokum, hajt po blokum. Shpejt. Kjo është telefonata 28 që po e marim. Zonj, zotri, nëse e shet që e ke hap telefonin dhe ju duke më dëgjun telefon, ju lutem, vetëm trego, kë e shet si kryeministër të arshëm të Kosovës. Të lutem. Bedri Homzen. Faleminderit, zonj. E kemi e tu në dalje, kë e shini kryeministër të arshëm. Trego, alo. 48. Alo. Alo. Kë e shini kryeministër të arshëm? Albin Kurti. Faleminderit. Shpejt. Alo. Pas jet. Faleminderit shumë për Albin Kurtin. 51. Alo. Alo, përshëndetje. Kë është një kryeministër të arshëm, zonjë? Unë e shoshë ndritin që më latë shumë lidhje me pritë. E për bajun e shëndritin, të fola shëndritit për Albin Kurtin. Faleminderit shumë. Kisha duke thënë nuk e kemi shëndritin këtu në opsion, po nuk i dihet. Hëtë se dihet. Mirë, alo tjetër në shpejt. Ju lutem jo së partive politike, që ka zmen dramën. Nuk ka shyre dhe të redhej që fa ka zmen dramën. Sa telefonat Arnesa? 53 telefon. 53. Mirë. Se po ndihma dash edhe Bleona për mua. Sot je shumë me numër sot. Po. Kemi do të ikim sot deri në 100 telefonata. Pasaj konga, kështu që po pushojm pak. Ikni pa us vajza, ikni me hunger, bukë don për kipa. Po këto nga ka lëni mirë. Edhe deri në orën sa të mbëdhjet e 15 minuta do t'jeni bashkë me 10:10, sigurisht. Kreqa e kërkojmë këto momente është me bo follow në Instagram 10:10, në TikTok. Do t'i shihni gjitha videot kështu të ndara, sigurisht. Dhe si dhe në YouTube, në kanalin tonë zyrtar, mundri me bo subscribe. Mirë. Armez baft mirë ujt. Vetëm 5 minuta. Mirë, e ndë qëmë pak gazmen dramën, në ndërko për ndëgjom edhe kongët partive politike që ju kanë kushtu, e tha dhe Bleona pak më parë që ne, si popull dhe si këngëtarët, nuk kemi lënë diçka që nuk i kemi këndu, ndoshta edhe në gjamë ma thjesht të trasë spodi. Çka mundet me qenë, po ushqimeve i kemi këndu baklavës, byrekut, e gjithë qka. Kështu që librav, kerë, fëndan, do me thonë po, edhe me qenë se qka më interesan, që ju thonë dryshe fellneve të kerët? Unë veç. Jo, nuk është njëjta. Nuk është njëjta. Mirë, sa që edhe për këta kanë kushtu kongë. Këta e di, për gondë dësh kanë bo kongë. Nuk janë... E kemi edhe loqin që ka kongë për gondë dyshën. Që e shumë kongë e mjerë. Qa dhe ishtë me ngu që tash? Gondë dyshët loqin. Okej, Astret, nëse nuk... Okej, loqin gondë dësh, po. Nuk e kam duket kongë... Po, mirë. Dersa ta kemi kongën, po i marrë 3 telefonata shpejt. Kurti. Faleminderit shumë, kështu shumë shpejt ju lutem. Alo? Alo? Kë është një kryeministër? Alo? Kë është një kryeministër? Tarqë. Faleminderit shumë. E marrë të trejtën pasen të gjëmë pak loqen. Super artist Loqe, by the way. Loqe? Shumë për të. Ju kom përti në qafë qikave. Mun ka përshyva, shumë Loqe. Unë jo, se kom përshyva. Lumiri. Faleminderit shumë. Bile, është një kongë, se dita. është një kongë Jarina, që është Sinan Vlasaliut, nëse nuk e gaboj, që e gaboj remake, është të dhajo super kongë. E nëjse do t'jema atë kongë. Mirë, e ndëgjën pak Loqe në Golf 2, Astrid.
Për ndryshe, Loçi ka kënga për Gjelal Sveçlën. Nuk e di pse nga ka kjo ide për Gjelal Sveçlën. Nuk e di se ju knohët edhe policisë në këtë rast. Kemi shpesh këngë që u knohët, do më thonë, policisë që i qunë si të zitë ose... A po, me gjipa, që kanë thonë, nuk do të ketë shumë gjipa, po gjipa ka shumë prapë. Në repirat gati të tonë ju knohën policisë, kështë që ikin për policisë.